Përshëndetje të gjithëve. Hi Gina. Gjeni. Gjeni. Well, fine, thank you. Dilemma ka. Let it go. Let it go. You're okay. Jeni gati. Ma ti che gioco è? Non è pura perché. Beh, Samita ha spreso in posta. Un partito buono. Ma spreso. Ciao, se vuoi, ci sta. A fyt kamra të bun, a fyt kamra të bun. Endri, ma pyto atë që merët me media. A fyt kamra të bun. Kamo? What the fuck? Pas kam vetëm një gazetare, këtu që t'ja jatë mundësin. Të tjerët janë kamerët. Ka dy? Okej. Are you okay? Pa e do t'i fukurë. Më të lumtë, ditë i rregullosh mirë punët ti. Se kur e keni lënë ndeshjen? Po 9 gjysëm. Se kur e keni lënë ndeshjen? Po 9 gjysëm. Personalista u lan ball. Njeriu i të gjitha zezat. Edhe po ti ka gabuar, nuk ka asgjë të keqe të dëgjosh opozitën. Dhe secili prej nesh duhet të nxjerrë detyrat që i takojnë. Po përkundrazi, të krijon mundësinë që të përmirësohesh. Dhe të ndihmojmë shoqen Besa në këtë punë që ka nisur. Shumërime, shumërime për destine. Dilisht. On. Godas. On. Godas.